Ama nuk pa jo shka njerë. Ju nuk e dini se si bohen muçkat. M'duket s'keni ngju hala për çuçkat. Paramendoni, si ma herët njerëzit kanë jetu pa kushte, pa strujë, me fenera dore. Ndërsa sot, ne kemi dritë kudo me Elteco. Bravo regjia. Mirëmbrëma telespektator të nderuar dhe mirë se na keni ardhur në episodin e 7 të Natcastit Po Çuçkat. Mirëmbrëma në pimje, faleminderit për përkrahjen, faleminderit që na ndiqni dhe vazhdoni të na suportoni. Mos harroni follow në Instagram, follow në Facebook dhe follow në TikTok dhe subscribe në YouTube. Ose futeni ke çuçkat.dale.mk në kiti kini atej afër, mendoj. Gjën një zo. E në unë gjën një zo. Arsimtar, a di si han mastik në orë të mësimit? A di s'don të nxjerr nga ora? Apo ç'është puna? Arsimtar. Ko marrë do mastikat mera menta quhen. Bile, bile, në me qallëm mund t'i hashë. Me qallëm. Po, mastik me qallëm. Ki liese o shersës, po hanen e mastika shekersës. Shekersës janë mastikat a di të lutem. Hiqe mastikun nga goja, mos të të nxjerr nga ora. Po, E mastik. arsimtar, ata ngjes ndër bank? Jo, mos e ngjit, se do të ngeli. E rri rahat se nuk ngjet se o pa sheker. Shekersës. Shekersës, shekersës. Gëzuar për lukun tuaj, jeni shumë të lukshëm. Po, Faleminderit Faleminderit shumë. regjia. Jemi bo mo podcastçi me stilo, se na veshën butiku e stilo. Ah, Të lutem. qeni për Një big up. Po. Ama E në Adisi? Adisin e kemi sot pak si drake. Si para drake a mas drake? Mas drake. Mas drake. Për ndryshe Alili ka qenë për herë piskilo me stilo. Alili gjithmonë ka qenë piskilo. Po. Me stilo, se a ma mend kur na diftonte ato fotot kur ka qenë i vogël, kur ka lujt tango. Po. Cha cha cha. Samba. Është e vërtet. Samba. A ki është o, kundra me topuk pjekri? Fatkeqësisht nuk kom. Nuk i kanë met. Nuk kom pas. Nuk kom lujt ashtu rakatak tak me kondra, po. Vallzim modern ishte. Ah, Modern, aha, vallzim aha. modern. Do të thonë Lila ka qenë adhuruesi i këtij vegjojave. Po, Me që jemi këtu, se ne jemi një farë gjenerate Nuk jemi bash e vonshme, jemi pak e hershme, Po, kemi i bo do kemi bo vjet. domate. I kemi bo domate. I kina domate. I kina. Na thoni një ditë relafe për fëmirin, si e keni kalu fëmirin. Ha, di se... Ne se ki vaktin në Jugosllavi ka lind, më duket se. Po, i 89-ës që më me thonë një vjet e kom rok. Nuk thot kot e kot komunist. Po si... Kemi do arsye. Regjia, qysh të thomo regjia? Fëmiria jon mo mizeri. Po, Thot njerin Çernobil ka lind. Po, një dal me para derës, për shembull, unë jam rrit në Beliçic. Po. Një dal me qit me kamën në asfalt ka mund kamioni të fsheje me një herë, për shembull. Shembull. Mëra, shembull. Mrapa, dhe shkësh dhe dalish ka muhalla, pi morin mor, pi drunin drun, pi arën arë, pi qërshejen qërshej, kërce 4 metre nolt. A thoshin qërsheja e nemët të më hip në qërshej? Po, be vlla, pe nemët pjater ishte që, be, katastrofë, vlla, që Se ishte be thonë. vlla katastrofë që në qërshej ke hip je kënaqshme vlla. Si be, o Alil, a duket tamam të 4 metre nolt resh? Bash tamam duket, pse më duket tamam? Vlla, Atëherë- do të ketë qenë trem tipish ka e druni atë. Pi atëherë do me thonë pim fëmijëri o dikto se kush o trem, kush o zhilet si i thujshim ne. Zhilet Do solla. ti hipish ti zdripish asaj. Unë i hipsha për shembull, ti hipi, pa di sa, a di se mund të bëhesh capa po, është për shembull. Nuk je bo copa çeku je. E ne reshim bile qershejen, unë e kisha ke garazha atë. Po. Në garazh fishim ne për mi garazhën ke qirimidat, ma i hani qershej atë, rej ke garazha, dilte nona pjak atë, baba pjak do njoni thonte, qish bëni atë, në ju do vrejte ne, ama shtene na jo vramja e kabe lezetin e Si be, vet. po ti e vramja det në vend, a, nuk nuk no, me lezet. Vend të thendëni dur, thendëni O, kom. Alil, shkon- reba, Alil, be, nuk duket Të e tamam, na e. ato janë proceset e natyrës vendi. Të i si e thi? Po kush nuk o thi? E po? A be, nëse s'qëm thi, dëni trishit me kështu, dëni. Zvarrit me Unë kompas. jam si vlla jem, ato që e din e din, unë 9 herë kom hip në gipsa. O, Ali, nuk ka Unë e kom kalu fëmijërin time në gipsa. Ti me i pasi retat e me i pit parën njërë tetën, kshu jam, gipsa jam i me ka. gipsin kshu, jam me gipsin ashtu. Nuk kom Nëse pas unë- po po çe ku jam se. Po, Njeriu kit mashallah. në gipsa i ka siretat, nuk qahet, ti asni vlek nuk ki e thu katastrofë. Katastrofë, Me bajta. katastrofë. a- Katastrofë. Ato qurshijat ati. A qërshejat, po që ti hash do tipish a di. Qërshejat hipsha nalt vllaj, për shembull hipsha une, e ne e shkon qa qërsheje, në qetri prej të me majtë së pash. Te 4 metre nalt, 4 saata, rën njeri tamam në qërshejve vllaj. Në atë ke qërsheje kë shiut, pazi. Mirë, kur unë e kom thote. pas qërshejen time, kesh me jetë, Ka kesh qërshi personale ka. qërshi personale E neve na preu baba, plak më shkisha ke kë shiut. Bile unë asha qitek pse i fkas këshillarët ta hanë qërshejën to. Në në plak për çka na diçte më vëlla. Na bën të trosh, ka ma mendoj se më ishte. Ave keni pas ju ashtu qërshej sheris. No, no, qërshej sheri, katondi, qërshej që kishim, ha, ishte e omël ishte, skuqeshim katureni. E, ale, katastrofë. No be katastrofë. Katastrofë. Fëmijëria ka qenë Katastrofë. ekstra be vlla, unë se di Ekstra pse ka këto qenë. katastrofë. Ki ta i shkreti, uh, atje në Beliçic me vërtet ka pas pak problem. A unë e kom qenë uh, në Qorsokak. Po të në qërsokak të masaklon pak i qonë. Sagllom, kishte një hyrje, një dalje kene. Dalje, si qërsokaku dalje? Po mendoj pe atë i ka hishe, do shte Ankon. dalë shandi. Po një, se s'kishe Një ka, hyrje, një dalje. Një A sa i kafshe. thën- Një kafshe, qorsokak i thënë, mendoj, nuk një kafshe. Lushim ke mualla, knoqeshim be vlla ne, ne kishim ashtu më murnoje me gjoma, qersheja, vishnja, gjëja senda, ama d- ai që ishte ma zaift nuk hipte ke ato drunat, ai që ishte Tarzan si te në këtë rast, ai hipte, hajshim kit mualla. Lushim kishte do loja interesant që luashte kene, Bravo për Lila, se shembull. unë dusha ta cek se kemi pas në lojë argëtuese. Po, ki- p- pse kenet ke mualla? te- Kreativiteti na ka funksionu shumë neve. Po nuk kina njeft yllat ne ke mualla regjia, lutem, kina, kina luj loja, kina bo belaja, ta e fëmijëria që qate kërkon. Loja, qish loja lujshim ne, lujshim futball. Po. Masi ne kina qenë një muhall e ne jena, akoma. Multietnik. Ashtu. Me thonë Maqedon, Turqeli, Shqiptar. Po, Femën, moshkëll, nuk ka dal, dalloke, ne, ne kina lujt bashk kit. Për shembull, Të emancipohet kemi Të qenë. emancipot, kina inkuadrohen e femna ke lojat që Bravo, kina lujt. respekte. Për e, Futball për shembull, ke kit ekipat e Muhallës kishte golmona, ke ne kishte golmonesha. Golmonesha. Po valla femna graniçin kene. Golmonesha. Po po, femna Bravo. graniçin ke Muhalla ke ne ishin me mosh pak ma tjetër. Thushin ne dhe braniçim Braniçin ato dhe fort. bra, braniçim fort, braniçim valla. Co ca te, qish të thom unë. Këto kanë qenë pak ma para, ma të emancipohet. Emancipohet. Me këto, No, për valla. shembull, i kanë dalë drejtën e femnës se Po kanë si, ku kishte kene femna be vlla, kene kit kangalla ishim o regjia. Kit kangalla ishim në si cëlli ma jegër se tjetri me qen, me moca, me kadrona, me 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 shipka, me hekra. Ju kini qenë Po ne kit vrat, pret në për murnoja, man ment ato murnojet me gjoma, ato gjomat e thit që më hipe hajduti. Po ne ku shefshim ato gjomat, skipi E ne ne nuk i shefshim, po. e ne kur i shefshe pljagat ma pa na këshom, i zvaritet komplet. Po nuk e di sa tetanusa kom marr. Që tetanusi me as Shfullën tej. hasret boshte një shpej e re aty në koshi. Oh. Po ja vjithshim me instalacion. Pa e man mend, a e man mend me Ato tela. Telat e strujës. Ku kalka? Lastëqe, ka ndodhe në kene ajo. Qysh, Nuk fale, është- me Po te. në të kishte strategjia të për shembull me me linjën, me të kaftën. Po. Para herë boshte ajo kukalka. Po, se ma e fortë Ma e ajo. fortë. Me lastik Kurse, ma pike misoj bën ato, lica. Me lastik, a pjumat i bëjshim me uzemlenje. Po, ato të vogla. Bile bile i vdishim ato që i kishim ma special, vaqiqim me në atë gumën që gjege ma shumë e kur të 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 ngulet, ngulet. ose sejnin të ta qese në të, Ju në nuk spital. kini lujt, ju më duket se luft kini bu. Një horror film e kina qenë, o vlla. She kemi kemi qenë pak e- ekstremist, mendoj unë në lojrat Po, more vlla, si jo. Ju të Jugosllavisë, mo kini qenë ekstremist, ama unë kom lind Fyrom, 91. Fyrom keni. Ne ishim të paqes. Ne ishim të paqes. Ne kemi alla kështu tela bëjshim. Vlasteqa ama bëjshim për të thidën i sjalic. Ato javno osvetlenjet, si ishin bandera Ne- ke ne- mualla. Ne i gjemojshim në resurset njerëzore. No, no, no. Njerëzve ne More i nuk ditshme kina... kom pret njerë ku ishin tim me që ra fjala një shyq, disa hat ta gjegim me kukalka. Njeriu. Po, kur ja kom gjit mas shpejne pisklema qili ka shku. Sha. Po, more Mrapa vlla. ne kishim në të loja ma ekstreme. I sot mund t'i quajsh ato loja kështu abuzim me kafshë shtëpiake. Oh, Maltretim. qysh Nuk keni folën dhënë i zijet hajvana. Folëm me Folën te. Unë e maj mend një rast, me që ra fjala. Këto abuzimet ke ki jonë raste. Horror film. Ne gjetëm breshk në fosh, e ne kishim pa në televizi se breshka dinën e të notone. Ajo nuk e dishim se ajo breshk deti kjo breshk foshe. Ka breshka në kaf, një sa erdh një më i mençët. Një shë na kini difti- më. Shkuaj breshka për pak ajo hakat, qysh dhe bohe. A, shkuaj a nuk shkuaj? Nuk e qitëm, Trok, na diftoi pas ka njeriu. shpëton, na ba, trok. Na diftoi njeriu se kjo është breshk foshe, nuk o breshk deti. I kanë dalë breshkat Këto na ishin baka. raste speciale, se Po si? nuk eh, kishe non stop breshka ose iriqa, me iriqin valle lu- që ishim të luja me, me kavat. Me qent, abuzimin ndodhte me qent. Pilivona me i riqin. Qenat e lagjes. me qent e lagjes kishte spektakël se valitshin për bishti një, një litar me, me një kont gjapi. No, no. Na na ikte pi vetvetes. Ikte pi vetvetes, jo, go, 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 mas. Ne kishim muhall qenë ju. Qysh folën No, no, qenë shtëpiak kishim ne, nuk kishim ashtu qenë për t'i Këto i kanë lajt. i kanë Gulluba kishim, moca kishim. Divka po, kështu. Se di, papadia ishim. Papadia. E në dineka. Dineka. Oh. Ku e di be ju shumë sporte ekstreme pas keni lujt. Ne Po për shembull në verës ne lushim, nuk lushim, po i i hipshim konve, sandalleve, livadhi tërmo. Pa. Ke gjishim ndonjë tu e punoarën, ja zëshim vijën e ujtit me pleka me gjojen e kryeshim një bazent. Pa si e më të traktë ai. kanal? Në kanal dhe vlla, ne Po, me, ku ne ishte s'kena pas bazendi, kanal. la është atë një në momentin kur vinte ai me kasën ose me drapnin. Po e ne. ta qite me shpejtin në shat njeriu. Të kanali shaj ta uj sa atën e të kanali shkitujti. Ju i një lajnë Vetëm për në vend. kanale, ne. Edhe nuk e merr dhe vesh hiç. No, no, ne na lajmë Vardar me vllai. Ne kishim uh, majstor special që i bëshin bazene në Vardar, nuk na për kanale. Kujt i tho gjëra për se ne. Vardar? A mu më tho për Vardar. Unë jam sot lajmë Vardar me vllajn, për te nuk e di. Po nuk e di si ka qenë Vardari në vaktin tuj me vllai Vardari se- i vogël ishte. I vogël ka Vardari i qenë. vogël ishte. E ke i modhi ta thom. No. Kur fukesh në Vardar, ja të hishen shporet, ja të dilshë me gjithë shporetin për jashta. Ku lajshit jam, ju i një lajt atje në Belicicë në fund. Ne i na lajt Ke Klaneca. Ke, Ke Klaneca. Ke Klaneca, E po. problem ka qenë se ato plekat atje i kini pas ju, se ne Valla. lashim këndi kasilika si ishte atë. Kishim majstor më të fort, ato ato të vendit e dishin terenin ma me. E ne kina pas bazene më të mera. Ne përfundojshim zavërtin të pash, o... Nuk përfundon be që do përfundosh që Ai e lajt ke brana. Ke brana, brana. sheftaj, nëse folim ke brana, nëse i na mësot lana në Vardar, brana ishte olimpiada. olimpiada ishte ke brana. Trokiqe për brana. Po. Brana ka qenë, do me thonë, nuk di që ishte të thëmë, ajo... Horror be, horror o vlla, ajo një, një kock me ujë, ku fillon të Vardari, pash një cef ku mund të të merrte, Në beton kock. e në ishte. shpertin ta merrte. Staj, atej kina plivat ne, ne kishte një gjallë, se di emrin si e ka, dilte pinor poshtaj. Do me thonë, Po, ke pi ke spitali. kanali dilte. No be ke spitali, dilte në Vardar njeriu, ama shef, në atë rast ai që e bonte atë punë ishte Michael Phelps. Do me thonë, ai që e bon atë punë ishte plivaçi ma i mirë në dinjor. Bruce Lee, o, duk sa Si vlla. Bruce Lee njeriu, trem duhet ti është i bëjsh ato punë. Po. O mo trimneja be si colt, pi ma para. Shefe trema, ki- për të qenë trema, kemi qenë trema, se për shembull kemi lujt Bërnato. Inovativ no ka qenë. Gjia, trema në pak budalla, se me morë ta analizysh pak. Tremneja o pak budallallëk në thelb. Ama trembe gadiste në shpejt pa bo, pa bo me remet, Po. pa drita natën, me një shkop. E ne e bojsha- Shkallët pa bua, nuk e di. Ish be, atë e bojsha atë shkopin her kallash, her pistoll. Po si një shkop kishe. E çon mas 100 dishin 300 e trus. Njëti shkop e bën kallash pishtol, Po. thek, çish don vete. E mo. ne lun bërnato atë krejsën, pa pa, piu, pa, me goj. Kush fitonte? Ai që e ka gojën ma çpërdheqë. Si? Po si ai që pa unë drava e ne sa si pona. Te njerëz atë thosh pa vaj kit ekipën ta ka vra. Nuk ka be. Aliana Xhamia. Po. Lojën a e keni luajtur me ato qirimidet me 13 me, do me thon ka pas lojë kreative ma para. Po. E me collët kanë lujt be vlla, jo Logje. zhvillo, logje me top, logje pa top. Po. Ai topi kur te lushim për shembull shokët e gjeneratës tonë ne vinte një 4-5 vjet ose 2-3 vjet më i mos si punë juj. Ne e shuqim 50-100 metra topin, baba vinte e çonte në muall tjetër topin, te njerëz ata morrisha topin sabaj mo xente njerëz ta gjosh logjen ta sosish. Ama e që kishte top glavni ishte, a? Be, Nuk kishte kene glavni ke muallat. Po Ashtu, në a? Ato kanë qenë tema Ne në kina Shumë qenë këto. muall. Ma e kiqe. Mashallah. Ne abuzojshim me ashtu po. Ne ishim pak ma horror film. Shefe, ne kur e mendon e në sot be, e në sot collët lujnë. Lujnë në logje, lujnë në Bërnato, lahen, Qish lujnë collët sot be vlla? hide and seek. Ku Logje. lujnë hide and seek, o Mas vlla? perdes, mas ka ujë. Rejve, hajda rejmë ma qilë goje në atë Po, radhë. be, ja lujnë. Po lujnë be vlla, ma ku lujnë ato? Ne lushin muhall, knoqeshim o vlla. Pa, Ma na i me lumë, edo, taj- vlla. Taj lumë Bërnato. Ku lunë Bërnato be? Në kompjuter, Counter Strike. Pa, pa, Fortnite. Halil, ma mere kje collin aty e shef barë me kje parasysh. Bile bile, bile bile me qera fjala, do ta kisha përmend Magic Worldin, ku mund ta qysh fëmijën, e çon një një saat di, lun, shkon sos do një punë, kujdesen njerëzit për fëmijën tonë, e ne kiti kje në rregull punë. Qenë për Magic Worldin. Përshëndesim. Do me thonë, ka, ka inovacione, ka ndryshim, pak ma, ma safety jonë. Ka sende. dhe inovacione, ama... Kupton? Muhabeti im është se inovacione ka për prindërit a për fëmijët? Pyetje me Ta e, ma para nonat, babat nuk kanë qenë rahat, me vërtet s'kanë qenë rahat, se për të shku në Vardar të lash ose ke Brana, për shembull do të hikish. Ta e këto collët ta e sun hikin. Për të hip ndru në çatej në Qirimide ose në garazh, do të ke qenë mangup i thujmë, ne, zhilet i thujmë atij gjali. Nuk e Ta e di, collët tonë çish bëjmë be vlla, unë atë se kom qartë. A sen s'bëjmë be, vetëm presin urdhra pi tije që të bëjsh. Po atëre për ne ka dalë, do me thonë gjëja të reja, nuk kanë dalë për collët. Këto janë, unë mendoj, këto janë kit ne që ne t'i shohim, t'i kemi parasysh. Që për unë sa e shafa di si sot uf, uf bon, do me thonë ti nuk e pëlqen vaktin tonë. Ave katastrofë, hajtar. Unë do me thonë jam i... Zoti na ka rujt neve si nuk kina përfundu dhe një kufom, kështu dhe një, dhe një farfe ose... Po S'di shi ç'të që thon. zotit be që ku ina shëndosh e mejre, në unë mendoj se colli duhet trejtet për jashta me natyrën, me ciglat, me A po shajkat. merë ma më si njeri, nuk si budall Po ti. si njeri be, pa di marrë me ç'kina parasysh, bëne? po ke bo qish do që t'kjesh bo, te, për shembull, që ku je sot? Po që ku jo, mo, po mondesha në më kiem qonë. Mondesha, Ke pas mondesha, ka, ka Shqipe, pas unë mundëse. jam, jam ene ene. Do me thonë, ka do gjoja të mira, përpara, ne si fëmi, se na kanë mësuar që thotit ka bo ma trim, ke qenë ma se qelë, më thonë, e ke ditë të si qerja mund të të shkele, ne e ke ditë se vardari i madh mund të të mese. Po, Po. Unë mendoj se sot, tu më i lanë në collët dalin, pak ë, mendoj se ai nuk del mjedis odhe e ne mundon si ka iPad-i ta nale qerën. Stop! me magjia? Me magjia. Nuk nale qerja me magjia, vlla. Qasturit. Unë mendoj se duhet lirit vuje pe collëve. Unë nuk mendoj se collët duhet Unë mshilen mendoj ke se- shpeja e ne. Mendoj se liri e kontrolluar. Duhet pak me, me mas, Ali, Me mas. ne si na rrit, do me thonë, Në vetëm. E, unë jam pro asaj si Katastrofa e na ka rrit ne, unë se di ju pse kundërshtoni që, që këtë punën, ama unë jam pro asaj si na Në rrit Lila, ne. unë për shembull nuk e kundërshtoj. Unë jam mjedis. As kështu, as nuk shumë kështu. Për shembull, ke lojat, ke Counter Strike-u, ke Bërnato, ja, ke këto jam old school. Dalet luaj me coll, me me shok, me a ke kukalkat me qitë me sejt, Ke kukalkat e ne ne kina lujt ama kina plas si Alica, nuk kina qitë sej si ju vë vlla. e digjeshin bë, vlla. Po nuk ka puna jo, atë e në unë nuk jam, kush është Nuk, para? nuk, do me thonë, s- qish të thamë, o regjia? Merë të vu pejs një pyetje ajo një. Qysh të tham? Se i shoh se kemi një konflikt e, idesh gjeneratash. Nuk ka se një gjenerat imi, ama Po, Qa të jena, më? njëni është old school, njëni është new school, njëni është ashtë të kas të qe. Ti njas njas. Ta dajmë Ta dajmë capin PVS E daj të mos e rezil më kini bo. Ndanja, mo. Një të hot me njeri, rezil gazetat morën. uh, Për shembull unë do vu kisha pejt kështu juve të dive Si që Hajde. shkatatar që jeni Në cëllën periudhë të botës që dhe marrim pi mas industrializimit, pi mas 1900 se të ka, dhe kishi pas tjeft jetoni. Unë për vete, do kisha pas qef t'jetoj me njëherë mas luftës t'jetoj t'linsi, mas luftës ditë botërore. Mm, 50-60. Shumë thjesht. Shumë i shish ato. Sa. Piski. 5 kilo, me jo. Vallahi, Unë, po. unë për shembull, kisha mund 2027-ën dhe kisha lind. Alan. Po Ala, valla. nuk ka shumë plona di si s'ka lind telespektator të nderuar, ndërsa unë i kom 78 dhe nisem gjetë. Duket në Kastil. Duket edhe Kastili. Unë se di pse ki djali don. lind se aq vaktin e teknologjisë, unë do isha kënaq atëherë s'kisha lind. Për shembull, unë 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 vu pejta, unë vu pejta të dive, ju ma dhat përgjigje, në unë prap dhe vu pejës. Te 2027-ës. Po. Uh, do të lindish 2027-ën për shkak të zbulimeve teknologjike? Po, vlla, se për shembull, unë Ate Lili e kundër teknologjisë këtë rast. Unë pjesërisht jo, po 88% jam kundër. Po ka do gjoja që i përshëndes teknologjinë, mendoj. Ka në gjoja të mira në teknologjisë jam. Po, ama shumica dërmuese është degjeneruse. Nëse nuk him atë. Mirë po, dusha të thom se mm -hmm. unë për shembull ene punën e kom qështu, ene në një farë mënyre jam adhuruesi i teknologjisë. Për të mirë, nuk për të keq. Me thonë, teknologjia na ka mund na ka lehtësu me disa sende. E ne këna ka rëndësu dhe disa sende. Po ta i më varet qisha, më ma shumë, ma shumë na ka lehtësu disa sende, o Ali. Besoj. Se për shembull, për shembull, mund marr një shembull, Jepi, jepi. bro, me qera fjala, ë, para 50 vjetëve, që nefin e ke pas 50 vjet larg shpejës. 50 metre. Se të bëjmë viral prapë. Dhe bëjsh si punë e capit me. Nalu taj, taj nalu. 50 metre larg shpejës. Stadioni, no, plan, po shumë. 50 metre larg shpejës nëse ke shko ke qenefi, gjimsën e ke sasa qetrën në ndash ta zakucazish se. Merr vesh. Po te e ki e te WC-en mrenda në shpej, po cova Po. prap gjimsën e lojnë na për hodnik. Ku shkon, ke shpeja vedis? Po, ama kur hin mrenda, hin mrenda, e ndes dritën, se atëherë në dritë s'ke pas zotnin. Po, me feneri Nuk e ke di shku. qysh ke po. Ke shku me feneri me la, ke varë, ke shajka atë. Po, ata e kur Si, hin, si o qujt ma para ajo, nevajtore. po, E ke kry nevojën edhe ke dalë. Ta e, e kina ndrohen e nevajtoren e kina bo WC. E kina bo, se di në që do të thotë WC. që do të diftoj që jo vetë se hin si insan, tak e, dri, e ndes dritën, ulesh si zotnej me telefon, me E kit, ne me, rej, me gjithë ditën. nxemje, me nxemje, me drita, me, me, me kit mëjrat. Kupton? Se di që të thomë. E ne i haron dali. E ne i haron dali shpia. Te i rënë gjithë ditën WC. Po, pare mi e ke shpeja mrenda, nuk je 50 vjet larg. 50 vjet larg nuk je, unë nuk e di. 50 metre. Unë do kisha pas qef starovremski život, taroj, vallaj, bile, pa struj, pa uj, shkosh, i zije ti e Ma kish pak. pastroj pa ujë më lujën. Po pse më vlla, nuk pa struj, pa uj, nuk thom si në Afrikë unë e të tresh. E din unë ujtin ke shko, ke ke marrë ke bunari, e ke fejt në kazon, e ke ngrof, je la, je drejto, je Te e pastro. di sa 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 vakët të dash kisht mushi shuj be. Sa do vakët Ta që ti je? Çeshme ke shpeje. Po ta i s'ki e vakët tu nejt në WC, qaq vakët sa rejnë në WC, ke shko e ke mush ujtin, ke bunari bradis, që që isto vakët. Le be. ba lile E ma. sheve se kjo Je. taj tu tu ne tu e mendou mund kjo ka qenë njëri pi sebebeve që kanë jetuar njerëzit kanë 100 vjet valla se kadal kadale ponët shko merre ujtin, bjere ujtin, grofe ujtin. Po njerëzit A, kanë pas slow motion, vakët sosin E, pon, mendoj sosin regjia. pon. Po do me thonë, co, për një sahat, për një sahat, o dash ti sa, sa pon o, ke mund të sasish? Ma para tre javë ke sos një pon, Eh. nuk një sa. Do me thonë, për një sahat ti ke mund të sasish tre pon, maksimum. Ta e merr telefonin, Në ndërkohë që jetu sas një pon, për shembull, fka dhe një tjetër thë, e sas ma këtë, e bjerë ma këtë, a mundet këtë ta bëjmë, a mundet qatë ta bëjmë. Këto si i A përmendën kupton? te nuk janë 15 pon. pon Adis. i sos. Ma te për, për te janë këto pon. Për- Për mu janë pon pa pon këto me vlla. E po për te janë pon pa, për mu janë pon me pon. Po unë o, me vllajn të shkojsh të marrësh, të quhesh sabah, të mjelish, të kopasish, te Qish, qish mjelën. Mjelën capin e mjelën. A kopasish, të që të kopasish, të larojsh livadhin për të mjel, për të mjel diçka. për të mjel diçka, a di? O dasht 3 ditë, 4 ditë kopasish. Po. E ta e te qish bën poni thua asa që kopasin njerëzit bitcoina kopasin telefon, kopat Po me e na ajo. jo një farfe e kopatmës. Po nuk ka kopat me bën, se di si i thujnë kopat me unë asaj. E, e, ka, e ke marrë kopaqin, o vlla 4 ditë, 5 ditë njeriu atë i mbafçe në livath, troshka o bo, ka gjerso, o lodh Ore ka fizikisht. jek i zijet njeriu. Nuk ka be, mvaret me te si e percepton këtë punën e izijetit. Unë s'mendoj se o izijet kjo, unë mendoj se shere. lezet o kjo. Përpara 99% të punëve kanë qenë fizike, mendoj unë. Po. Një matiçar ka pas për shembull, para mendo si ka shkruar. Edhe ai pa kompjuter. Edhe ai pa kompjuter me tek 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 daktilograf. Ka pas bën ashtu me e kanë gji pendën e ka bo. Nëse për shembull ma para ke mund zgjedhish, a don të punojsh punë fizike, a don të punojsh punë psiqike. Se për shembull njeriu e përmendi parës, 99% njerëzve kanë punu punë fizike. Po shyqyr si kanë punu fund Punë fizike. Punë fizike dhe... Punë fizike! Shyqyr si kam punu punë fizike. Dhe vlla, se atëherës, do me thonë, duhet të kish qenë i sprematët fizikisht, për ta qitë kafshatën e gojës. Te don s'don mora ke pas se shatit ka, pretën e slim të ka bo. Kopaçin e ke pas, te duhet po, o dasht kopasish me vllajnë ke pas. Po te i s'ka dasht ai nuk ka pas çare, mora e ket kopasish, ta larojsh arën. Te Lila do të thosh se Dembela s'ka pas për. No, be çish Dembeli, çish Bakraçi, do me thon Dembel, ta e ka Dembelat. Ma para ke kopat me dorë, ta e njeriu e merr telefonin, tastaturën, kompjuterin e ne kopatën njeri. Çish kopatën me vllaja? Me çish kopatën ai? Kriptovaluta. Po unë se di çish kopasin këto taj. Po shyqyr zotit si këto si kopasin taj, nuk janë sprema shumë fizikisht. Ama këto mund të shkojnë ke oksigjeni, në Tetovë. Ah, që një duartrokitje për oksigjen. Njeriu ka bo një palestër luksoze. Hajde, hajde. Mund të shkojsh ta ushtrojsh gjiksin me bicepsin, shpenën me tricepsin, komët i ushtron, a supet nuk duhet t'i ushtrojsh. Vërtet? Pse se cën ditë kur hipën ate, ka një reklam një o të madhe e ka bo njeriu ate para ndërtesës, Sa që tu e qëllu atë ojën kështu, supet ndezjet marrin me plak. E fort kjo. E fort kjo. Nuk është preciz është. Kreativ, po, kreativ, po në bile në mu ndihmon ma çel dronin. Për shembull, përpara me vërtet fizikusi i njerëzve nuk ka pas shumë njerëz trash. Ene pse? Ene pse kur othkej pi Pike shati ta ka hungër ni pet kështu me dy gishta të lin. Po, me ka plivat petën të lin, o vlla. E ka bo taze. Ajo ka qenë të lin me pet. Mëtka, si i thujnë asaj. Mëtka. Po, vlla, njerëzit kanë hongër shëndosh. Po slim fit ka qenë be regjia se ka punu njeriu, ka punu punë fizike, nuk ka net kopase në telefon ose në tastature. Ka kopat haliz, vllaj. E ne ka qenë I unët, për të hongër, nuk ka hongër ai avokado. Po i unët normal nëse i unët, se e din kush ka qenë alarmi i ati, kush e kam qujnë sa? Knusi. Knusi. Djeli. Knusi e kam qujnë 5 saba. Shoku Knus. E në ma kur ka perendo dilli baba ka shko ke shpeja ka hongër ditën mëseja pet. Ka sos punët e ditës ai Adis. Po, me vlla Ai ke gjithë fosha. ditën e ka pas për të sos ndonjë punë. Ajo është punë, nuk Po, kjo po. pin telefon për shembull. E sot han avokado, peanut butter. Peanut butter, Pjancin. almond milk, tomël bademi, e ne këtë e ngjova me vllajën, te, te, tu pas pejnë tomël ali si duhet. Tomël capi. Tomël capi pejnë, në këtë rast Adisi, si i ka dhonë mocës, Ta i pejnë tomël bademi njerëz. Rebe Adis. Se bademi ka meme? Po ta i nuk e di çish ka. Pika e qesin tomël bademi. Fatmirësisht. Respekt. Nderimet tona. Amo shëve Lila teknologjia ka ndihmu në këtë rast e ne ke pjesë e ushqimit pak. Si kanë, no unë me që që këto mund të bëhen atë copa. Edhe pesë veta me më Ka pro. qysh pareta me struje, mikrovele, gjoja. Po si? Po ato janë kit janë kancerogjene. Fatkeqësisht ne i përdorim, se e kina ma kollaj t'i bëjmë ato punë. Shte ju duni të thuni se ma para njerëzit kanë hongër ma keq se sa ta e. Nuk du na të thonë ashtu. Ma ka dale. O vlla, gjithë ditën, gjithë ditën, si thot njeriu, kam pret të zihet grosha. E din kur o vëndo të zihet, o, o vëndo më 10 në saba, se atër mo Na ka be dreka më 10 ka saba, qenë. mo, ë. Po, a që të thona, e ka vëndo në saba, mas dreke mo o zi grosha. Po mas dreke o zia Ka ma ne gjithë ditën me një, me një kusej atë, kanë zi grosh, ma shumë se sa duhet. E ne me shpejt kanë prit nesërmen, ta hanë saballek groshën prap, se ma E e ne prap lezetshme o nesit bo, po grosh ke Prap pas. grosh ka hongër nesërmen. mas nesit prap grosh, Mas mas nesrit prap grosh. S'njerë ta sos e groshën. Te i Po. një sen dhe morësh për të hongër, s'u një dalishin qështë. Mund ta paramendosh kur kam fjet ato me atë groshën. Nuk e di që ish kam bua. Jo ngrofe, vlla. Që në unë kom hongër sot grosh me vlla. Po, më ruani. Unë jam predikusi i kësaj pune. Rri pak ma larg. Ha shëndetshëm, prandaj jom vllai fit. Po, ama groshën ti nuk e ke vendu të zihet pi 7 sabah. Se di se kom prit nënën tim kur e pritën. Zihet. Me preti se ka zi. Sheve, Saglom. ka ndihmu pak. Me ekspres. Teknologjia ka ndihmu. Teknologji. Qysh ka ndihmo, o vlla? Po të Si nuk të ka ndihmo me vlla me ekspres, e ke bua grushën për një saat. sot. fast food. Fast food, që që ki që shtat. Nëse ma i provokon. Ka do gjëra të mira. Provokon. Lezetshme ta i për shembull, ama unë jam kundër. Ma para njerëzit e kanë i kanë zi gjojat Po. në ujë. E në kompir kanë hongër, pomfrita kanë hongër njerëzit ma para, ama nuk kanë hongër çipsa. Si ata çipsa të ene liese teknologjia i ka bo këto ponët e çipsave. Unë mendoj se ma herët nuk ka pas çipsa. Çte i han çipsa e në plus e len atë najlonin e fugën ku shkon ai najloni. Kompirin e ke qëro, ko ruben fugen bafqa, ajo kalbet. Bile bile meri bon ndoshta e në trollit dëni send, se është e natyrës. A, kjo ambalazhi i çipsit nuk i bën më. ena. Ambalazhi çipsit kujt i bën mera? Kjo pa dhe një tane ambalazh çipsit. Elbet. Ma, ma, ma. Kanë marrë ma para, njerëzit kanë bo sok. Sok. Pi vishnje. Pi vishnje. Të i të i merri pejnë hazër këto pi. Hazër. E, Po pse e, ën, a, a ke pas mundësi ti ta pej shiket? Që shif sa më i repejn. Për shembull, për shembull, kjo E, është more. 100%, kjo nuk është për atim vesokave si nuk mendoni. është. No, Po, no, no, më no. në atë tekno, teknologjia E shtrydhur për kët, për shembull, e ka mendou dhe njoni. E ka marrë atë longun e vishnjës, e ka vëndonë shishe pijami, që jo e shëndetshme, ne te mund ta pesh kët. Po. A sa vishnja të duhesh të taj të marrish të ti shtredhish ta bëjsh atë? Pej të vishnaxhiu. A- Ai si i shet vishna. Ose portokallxhiun. Te gjaja që shka, te multivitamin është Remix ajo. a kjo. E Për kështu gjoja unë e përshëndes teknologjinë. E, po, e lutem përshëndes teknologjinë e ne për medicinë. Sheve ki ki ku i konvenon këtij, ki e Se përshëndet. rete. Se ki më ishte kundër, dëshkonte dhomët me Heidi i zbardhte. No, që bash që atë dusha dal ma lexove trunit. S'fa ka ti qash. Për shembull, për medicinë, une e, E përshëndetën, a? teknologjinë për shembull. Se unë i kisha dhomët e verdha. Ashtu? Shkova ke M Dental, Digital Dentistry. Po, me si. teknologjinë ma tre njeri. Teknologjia! Ja, ja. Qish, ma vejmi ka më dhoma. Sall në onka ledi i falitokova. A para këtë ke shko u put pi këto u put pi atje shkon poliklinik ka qenë njeriu, do me thonë qish të duhet për gojën, për vilicën mrenda, atë kiti kije. Po, a do zhe. Respekt, respekt që një ndër të kiqje. Faleminderit shumë. E, zot. Ka, pa- ka dal ka dale ki dëvije ke... No, ka Po, dalë. ai e don teknologjinë. Këndi e ama don, këndi se pranon, nuk Se e di, pranon, nuk e- bin kokë shpejnës qatë. Shpertin e ka 1958 ki, se në ki ka qef teknologjie. Po, dhe po, e di une. Që që kështu do të kap? Ha, bakallon. Transporti. M4. Prejt pak. Ku dhe kishe marrë ti M4-ën me vllajn? Ka dhe e gjishe M4-ën vitin para 50 vjetëve, kur tha? Nëse do ishim katon për shembull 50-tat, 60-tat, Po. supozojmë, supozojmë se mjeti transportues atëherë s'ka qenë kali. Kali. Eh. Taj tej Që s'kie S'kie ka. Që s'kie ka. kojshiu ka. Po. Ashtu? Po. E, në te shkon ke kojshiu. I thu, o kojshi, a mund të më hapish renta kal? Ta bësh rent kalin ati. Renta kal. Po, të lutem, a sot ti të mundësohet ta marrësh renta kal. Ke momo, ja. Ah. Fkatë njeriu, e rezervon automjetin, Po, si? e merr veturën, do me thonë atëherës kalin e ke bo rentakar, ta e bon M4-on, të lutem. Ashtu, Ta e- atëherë ka qenë renta kal. E atëherë qish te o dash të shkosh di ditë njerë Me Teto. si mas tije, ma mirë me renta kal, a me renta kar? me rentakar, natyrisht. E po të i, a e shë si e kapas. Ta e qysh bëj, unë unë s'kom lind një me Rrejte, në fakt, një 958, ne, ne, ne supozojmë se kom lind unë një Pse me s'merr një 958. kal, për shembull, të mash, Shef, shpe? Adis, ka një vakët periudhë shkurt shtenja një muj, dy muj, kom lisho zemër mas kalit. Mas kalit. Mas i nesër ti përmensim ato patkat, shatkat, luksin, se ta i se ngejnat ma në kal. Po, Kom do kusherej me një katon që kanë kol. Uh, më ka hik seni shumë. Ka i ka. Valle jo më interesot nëse ka dhe njoni dhe një rentakal me Mund ta kisha marrë se më pëlqen. Më pëlqen. Vend motorit, Po. kroserit, bëhem trashka, ma mirë ta kijem. A din ta kalërësh? Po valle dëmsohena. E ne të kalerojmë. Nuk është problem. Nëse jem sot të pozicish motor. Ta i këto, do me thonë, ne të kapëm. Të kapëm se ke teknologjia, ke teknologjia, ke transporti, është... Mendoj mua për ta përshëndet. Po, o, dëgjoj. A bën një sen t'i thom këti sa vakët të dash që kish një në tetaf vitin ku don të jetojsh ti. Po, sa o dash për shembull me një kal të bukur. Në O dash në 4-5 sahat më era. Me një kual fuqi. Me Te një, për me një kual 4-5 fuqi. sahat ti me avion shkon në Zvicër në vin. 4-5 sa, po, shkon e në thkesh. Po si? Po, ama për çi shkon e në të kesh? Për çi shkon? Për çi dush mund shkosh? Për qef. Kryesore shkon, për qef. Për ta festu dhomin e cullit se ka dalë. Po ta nuk e di. unë A, për njerëzit ma para transportin e kanë përdor për zort. E kanë përdor për uh, si të të them, për çështje elementare Do me të jetës. thonë, Te- do te me për thonë- qef e përdor. Do me thonë të i tipet mundësen për si cilën gjë të vogël ta përdori sholla. Transport. E kanë lehtëso, nuk jam kundër, ama pjesërisht prapë në kësaj mund të Ti them ma se jam shumë qef, kundër. ki e me me kalin për shembull. Dre. No ve, no. Po, ta- Këto kote, këto vetëm mund të fole kote kot. Unë mendoj se këto i, do me thonë, Gjë pi qefit që të na dale, na dale kundër. A be njerëzit kanë transportove vllane me kal, ene me karotrec, si i me thujnë qera ata. fjala, e vardë një herë ke kali mas kjo, ke qere me kali. Fakultet Komert një herë pi fakultetin sherr me qere me kal. Po. Me odella ke foni, me disho. Respekt për te. Kina hip ke Respekt. kolice kalit aty, e në kina herë një në sherr. E, e në atë, e në atë e keni bo për, për luks, mendoj unë. Nuk, Se nuk keni ishte bo- luks, në zort, s'kishin Nuk pare s'ka për pas taksi. pare, pa. Se fakulteti ishte larg atje ke Ignacia, daljet Gustivarit. E në njerë syzat se, ma hjeshët duke me syza. Në kjo teknologjia. Para e Teknologjia. qerou s'ke pas syza. Mendoj në 58-ën ka pas Siza. Ka pas, Ka pas, ka pas. Si pas të dhënave zyrtare, ka pas Ka pas, vaktin a? tim Siza, po. Edhe në qaq mas nuk shkojmë ne në vaktin e pendave si na çoj ki. Do me thonë ke transporti je me ne, Lila. Po. Ke ki të dali. Ke, a? Thou ka dal ka dale dhe e kapim? Vete, Zor. Lije, lije. Zort. Qëtaj dhe të kap unë Vazhdojmë. me një vend tjetër. Vazhdim. Martesa. Oh, wow. A do të fole ki para, të folum para? Nuk e di unë. Si taj do si- në? Bërë Ja, jo, më Unë thoni. taj vu pes ju martesa si mënyra se si janë martohu. mënyra se si janë martohu atëherë, edhe mënyra se si janë martohu sot. Që vllai do Qeni. Kategorikisht jom kundër martesës ta unë. Se pi fillim të va dëftoj unë e juve. Kategorikisht jom kundër martesave ta hej si bohen me vllai. Sidomos 2027-ën si të bohen. Allah e din si të bohen 2027. Dhe pesin chat GPT, Që a bon unë ta do marrë diftoj, unë? që do diftoj unë si i kam bo ma përpara. Për shembull, Për shembull. janë mbledh 200 burra ka unë e borit. Janë mbledh 200 burra ka unë e nosës. E kanë shoh llaf një javë, njëna pal, një javë ka dhonë përgjigje pala tjetër. Prapën e një përgjigje, prapën e një përgjigje, hajde të zatek e na. Jonë zatek. E lira, e kjo, e kanuni, e poshka, e flamuri, e bajraku, e qollo shtrëmat, e shtrëngoju, e pucatu, up, mirë. Oni, hajde thëmë se janë marrë vesh. Janë marrë vesh. Janë marrë vesh për shtatën. Te ke kërko cocën në shtatë, aj ta ka dhonë gjashtën. Bile bile kur ja ki qelë dollakun me mustjeqit ka dalë në zjava. Sheta e. Se? Ajo ka qonë me rent. Te me renta jo ka qonë. Dhe me thonë ma para ka pas renta dis. Ashtu, a? Shef sa me erdhe te ke rendi te. Ma para ke martesa ka pas rent, ka pas etik, 200 burra o dash. Qojnë llav, dhe me thonë, ka pas ajo moral, dhe me thonë, e apin cuc, ose morin cuc, ka pas ajo një, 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 e din shpirtnisht o morte. Ama te këtë si e përmende 7-ën, 6-ën, kjo preva. Si, unë mund të ta diftoj tej, Ka raste që unë i kom gjo, për shembull, që ka ndodh. Ka në ta e raste që ndodhin. Që kjo si thuhet, te ta e rasti ndodhin. Te nuk duhet 200 veta që në rixhaxhi ose myxhaxhi ta i si thuhet ti. A? Ta e, ti e shef një femën, e pëlqen, s'ja din emrin, e gjen në Instagram. A. Në hipën ta bësh ADD. Mm S'pranon. S'pranon. E bukur, e pashme, e fort. Si mbesa jot. E ne e shef te Mutual Friends. Po, Ate, si- Nëpërmjet Mutual Friendsit, te i çon njerëz që të të pranon ajo. Ajo pa dijenin e nonës, babës, 200 burrave në 200 grave, te i të pranon. E ne te mas komunikimit një periudhë shkurt, bon zatekesh. Po. Zatekesh te ma, del, coca kokëll. Claudia Schiffer, Megan Fox, qysh ti thush? O shmin ka, coca o bo... S'di që ishte të Tamam. se ka shumë modele çminkatmesh, Kim Kardashiana, gjoja sende, çminkaten, te në rregull. Po. I difton nonës babës, ja difton siretat, kit në rregull, coca. Bo, Po si. martohesh me cocën te. Du, te kur e ke pa dullakun kur e ka hek musteqin? Ajo notën e dit, ditën e ditë darsmës, kur e hek shminkat kur e hek, nuk musteqet. Te kur e shef nuk cocë e shtat, po gjali mingjës asaj është. Me shminka u bo fema. Din, a femën a moshkull është, do me thonë ajo prevara o prevara. Si kam bo atëherës preva, bëjnë në taj prevara. E ku i kam Të të foli me ngjona. Ama, po taj femnat shminkatet bëhen lady boy. Mirë, mirë, mirë. Gjali i heshët. O, Lady Boy. Si që tërkon dushën dalë, o. Ai të në thote, se për para të kam prevar 200 burra, ta i vetë jam unë vetë vetës. Po ta e kur S'ke vrejtesh kujt i vet, pek ishim s'ke qafë. kujt ti piskuesh mo me vet vete ki e ponte. Ma para i ke pek në qafë nonës, babës, tezës, hallës, e ke pranu realitetin. Po atër zosën kam bu. E pëlqen se pëlqen, nuk ka be Po e lidhje. pëlqen se Ku e pëlqen din te e çdo pranon dalë? realitetin. Te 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 vetë e pëlqen masi nuk je te i kënaqet, vetë e pëlqen. O vlla, jo problemi atinve, amon taj të tjerit të të fesin 400 veta ti në ta hash pa lidhje. Ju të di kini coll bashkë me mu kina coll, do me thonë. Nuk me teve çfarë vesh i kina. Të tre jina prindër. Kush ja don collit të më i rënë ma shumë se ju. U do shloja. Nove nuk u do shloja e vazhdoj. Vazhdo, Se janë kohët e vonshme, na ka erdhë gjumi. Hop. Kush ja don të më i rënë collit ma shumë se prindi? As. E po, atëherë s'ku o problemi unë se di. Prindi, prindi mund të fuckase në A ne prindi mund të fuskase, prandaj ne pjateres nuk janë martu kit me shkuzllëqe, janë martu do njëni dashneqe, Lulia ka dalë ke bunorit. Me që... Ose mas mullari. Ose mas mullari, me gjnuni e ka jur, e ka pa, e ka pëlqi, ja kanë dhonë, s'ja kanë dhonë, ja me të mejra, ja me të këqija e kanë morë, ka pas hikme, ka pas gjoja, sende, ta e kit me marveshje mejren, a përqindja e ndamjeve ta i sagllom jom se o shumë ma shumë se sa ma parë. Vete, zgjethen e vetë nuk je i knoqët. Dhe ishe, ta jo bo shumë normale. Po normal, Shumë e kështu ka drejt Lini se përpara ma pak divorce ka pas. Po shumë ma pak divorce ka Sidomos pas. pike onë e grues. Se në rini, që e munon e dajës më ka thonë, pse i kanë marto njerëzit kur kanë qenë ma tri? Se kanë qenë ma smotana, atëherë s'kanë ditë zgjedhin. E qish ka thonë nona baba, e ka zgjedh. Amin. E valla ka Amin. qenë për të mirë, aja ka pa hajrin mas 15-20 vjetëve Po, gruas si. vet. Nëse ja ka pa hajrin, nëse s'ja ka pa hajrin, Nëse s'ja ka pa, No njëra i valla ka shkreti. pas drejtën personale të more tjetër. E në një. Këto, këto, mu mbin keq për gratë, personalisht. Këto, këto te duhet venda disi zana avdim të tamiu. E tamam, tamam, gjerë ma, atë në fash tjesim këto. Bëj një ftesën asaj, nuk është problem. Mire shans. Mu më vin keq për gratë, se burrat këto kanë pas atë luksin të zgjedhin. A gratë e kanë pas Ma para një sy e No, ka qarë. no, no, bingo, bingo. Asë e një se kanë ka pas. ditë që shmerë. Ma para e marto me giveaway. Qysh me giveaway. Qisht karat, karat. Ba, ba. She, Po, lëm te. ke- e, Gjemt kam pas luksin ta shohin, Po, ta pëlqin. po. I kanë thonë dil se mas dreke të dalë dhe mushe ujë, qëllohe pi mas druni, atë pëlqen, asë pëlqen. Ama coca, coca ka qenë, ledam super bingo. Ledam super bingo, inshallah Po ka si? pas prind devotshëm që i kanë zgjedh dhe një burr të hajrit, e ne kanë jetu ma para mendoj pak ma etike ka qenë ajo punë e martesës. Zonë thosh më shumë moral ka pas. Po shumë ma shumë moral ka pas, me qenë se ra fjala, te i regjia i ama e ne me i kuimi e për shembull. vërtet. A ka mundësi ti diftoj se asnjëherë s'ja kom çel muhabetin këtij shokut tim Adisqes këtu. Si jo marto unë e kallzoj këtij? Si jo No, marto. no, Moderne a Old school. old school baba. Old school. Nona ja ka zgjedh në Nona ma zgjodh mu nose. Tamam, respekt Shko për në banket ke vllai i regjisë, e pa një cuc me fuston të kuq, e në unë e pash. Po, në sa? Nuk A, vetëm e pa, a? E pash, e në unë e Okej, pash. vazhdojmë, pret pak. Ajo tha që këtë du të ma bish ke shpeja. Tamam. Unë bona një kalkulaci ke krej, që kjo gruja ma don mu të mejrën, e ne vllai jom. I martohut, do kondi 10 vjet. I lumtur, ha? Respekt. Shumë mirë. Po, po. Që këto Do më me pas thonë- mundësojnë që bëj që bi gjallë në tezë. Do të që bish një Tarzan. Nuk. Regjia, do me thonë, do me thonë ti jo dhonë mundëseja për ta pa. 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 Atëherë nuk kanë mundën e ta shafin në vlla. Po unë thash Se ti ke qenë në një darsëm ku ke mund ta shafish. shef ta Për shembull, Po e në atëherë s'jon pa na për kështu ahenge Ku jon familjare, pa, se be? kur jon marto kam bo doneja, se ta i, i ke pa ne ma para në vaktin tim, na për trasha. 70 Të tretën, ne kur lyshim trash, Ma- ke, ke mualla atë, cocat na për gjama, reshin, qollëshin, e kishin luksin dhe me këta din se kush kush është. Nuk të zgjedhin ama të shofin kështu. Po për t'i lagë sejt kam pas luks, në për zgjedh, na. Për të zgjedh e kam pas pak problem që unë e mendoj se pik pyqe e në, e në lugatja a ka ekzistu më pa. Regjia, Mo, se- mo e ja. Që punë e lugatit, Mo, duket e, se inson ka qenë. Inson, atë, inson që ka punu smenën e tretë. E din më he ma thkel, lila, po Ish më eni ma fkel, ma mirë është. e kom fjalën, e kom fjalën, prap mundësejnë, mundëseja tipet, dhe me thonë, në këto vakte. Ma para e kam pas shumë më rëndë, për shembull, të fjet me në regjia. Po, po, vlla, kur kanë erdhë bijat atë, kanë nejt me, me java. Po janë rëndit be 8 veta me një anë, 8 veta ka në tjetër. Lezet be ka ajo që te me i pejt këto, me i pejt këto t'lashtit te, si kanë lind ma para, Gjeneratës të tonë. gjeneratës tim. Këto do thënë ku është ai vakët? Ta do me vrasim thonë, këtë vakët. Ta vrasim këtë vakët. A, Vraf kam te, jo. fjet be, masi regjia e din, është i, ashtu, në Kosovë. Po, për shkak. Mas lufte? Mas lufte, unë e kum pas rast, kur i dogjën shpejat atëherë, kur shkojshim ne, një kallabllëk ne pa e mbesa, amon me kategoria. Po, ndahet ajo. Ndahesh, selektohesh, collët veç, gratë veç, Po, burrat po. veç. Okej, be, në rregull, ajo kit në rregull. Amon, E ta i Ama ma ndahet, para, ajo është kit në rregull, ma para te me një sop kanë vjet këta, qishe ma e keqja, ke sopa tjetër lopa ka fjetonin. Pa, ajo ka qenë king Merr vesh, size. po, ma bëbe se kanë hek, kanë hek be njerëzit, atë ke sopa tjetër ari në lopë ve ka pas, o Ali. Po e ka pas be, jon mësu atëherës, nuk Mund ta kam pa në paramendosh te televizi ke se sopa ka... tjetër ta kesh lopën. Nuk mund ta paramendoj. E, po të lutem, duhet ta përjetosh atë gjë. Ta e që të përjetosh Ato kanë, me siguri kanë fjet bashkë ma ngrafët regjia, se Po, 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 do me thonë, ajo ka ndihmon në shumë aspekte. po. Për trolli fjishin ma Po, para për trolli, njerëzish. Po, që shta i të thotë te doktori kur kje problem me mjedisin, fji për Fji troll. për troll. Pse kje problem me mjedisin? Ta e din a no? Se, Po, di, s'kam problem. Se fjin për Havaje. But fjin te. Ta e doktori të qonë fjish për trolli. Po, për trolli. E din, ka pas be do gjojat mera e në ma para, hadis. Ka pas be, Se, sh, për shëndetin, nëse folim, nëse e krahasojmë, për shëndeti ka qenë. Këto gjoja kanë ndiku ke shëndeti, mendoj unë që kanë jetuar në ma gjatë njerëzit. Kanë jetu gjatë vlla, Se, kanë lothën e tronin shumë. se kanë lodh tronin shumë e shumë. Nuk me vllajn. Kanë o dash të punohen njeriu për të bo një mbijetesë të mirë, të kihet një jetë normale, të kihet një gjë. Te për shembull, ma para si jon grof, Si janë grafë, e ka nis një zarm, një, një, një... Qimetin. Qimet aty. timkën, Po, o gjakat i ka vëndona për shpeja atë. po. Ta e si ngrafen. Ta e si ngrofen, ta e njeriu ka bo një Unë se kisha ngjoç që këtë teknikën e re, se kisha pa hala. Po, mund Ka ta do folia aluvin, alumini, që i vëndon ene ndër hibercuk, Ato në ventilave. ventelave, si janë ama nuk janë tela këto. Këto janë kështu do pllaka, do folia, që mund t'i vëndosh ndër hibercuk, ene përmi hibercuk mund t'i vëndosh. Tamam. Uh, po të nos jon kene me ceva me gjë me sene, kjo është me tela, e cila harxhitën 5 watt nëse nuk jam gabim. Po, si... Plus plus, që pse struja e vënëja ti nes teshkat te. Njeriu ka sistem që e lidhën këtë me solar. Ajde, ajde. Po, solar, glass, glass, ishin ato, gjom me gjom. Po, si... Kjo është e firma Ekoterm. Ecoterm. E, kota. Qeni dorë të Po, mund paraqiteni, ishte një sistem i nxemjes që mu m'la përshtypje se kisha pa. Po, regjien, unë e pash, High do me tech. thonë, ishte me një me një teknologji që i harxhonte shumë pak energji elektrike, ene plus ajo lidheshte me solar. Ku ka ama me? Po s'ka ma mirë ve, ama shëpe. E që këti këto teknologjia më pëlqen. teknologjia, teknologjia për herë do të të pëlqejë Lina. Për herë s'm pëlqen. Ama që këto, Ama ke do gjë. Kitë sendet ti ka bo ma frikë. Për shembull, që unë do ta si ke bo tregti te ma para. Haj, difton si ke bo tregti. Tregti ma para, si ke bo. Te te ne shembull- fatmirësisht jetojmë me një zonë si quhet Via Ignatia. po. E në këto kanë kapërcej tregtarët që kanë erdhë pi uh, Konstantinopoli, pi Arabie, kanë shku për në Romë, do, o dasht kapërcin ka ne. Me qysh kanë me, kapërcej? me karavana. Me, me kol, me karavana, ma para njerëzit kanë pro moll këto kene. Po. Ndash pi Evrope, ndash pi Azie, do me thonë këto kina pas ne dhe një han, si i kanë thonë ma para atimve pazareve të vogla, që i kanë shet njerëzit, folim shumë ma herët. Po e në njerë vitet e vona, do me thonë, njerëzit kanë transportu me, ka- me kol. Me qysh kanë Kolbe transportu? me kol kanë transportu, ama kanë transportu për ta transportu një në Shkup me me kal ose me ndonjë pampor. Me be këto patligjonat, gjojat, sendet, njerëzit me mzi kanë shku. Ta, e kanë pas Patligjon. rond, të shkojnë të marrin avokado njerë në Argentinë, s'ën kanë shku të marrin ato me taj kal. Kanë ditë Pikine, qishave. sot te Pikine, që taj mund procesi zhoja, ne të ti bjere njeri. Po. Këto. Po. Si që është e firma regjia? Firma Global Home. Global Home. Global Home, Që njeriu në Global Home. Po, Global Home, do me thonë njeriu Pigostivari ka firmë Kinë që ti bie kit që shkije nevojë të për diqon, për shpej, për për kit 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 për magazin, kit sendet, do me thonë që i prodhojnë Kinë, mund ta therish njeriu e ne ti siguron kit sendet. Kit. Po. Kit be vlla. Pi Kine, direkt pi Kine. Do me thonë njeriu o Pigostivari. Ama kit, kit ti bi. Ama kit kitën e kines mund të të bjere kit diqoni si do që. Valla kines nuk më duan, ama kines ka ama më duan. Pse se të vogël nuk zojnë vend. Nuk zojnë vend ato. Nejse. Ti sosin po të shpejes ti bëjnë. Respekt. Respekt. Oh, regjia e kishte harru sajlën e sponsorave. Në unë e kisha harro. No, no, kimi sajlën e sponsorave, më para se ta qelim sajlën e sponsorave, une se shumë keni folë sot, une kom një ide të u hap një, një refresh. Hajde. Hajde për hajde. Pale që ka pregatit regjia. E morë kitarën. A, nuk. Nuk më tha goja, jo mund to. Ka dale, po, po. Po. Është ai miq, përsëri. BBC. Me pizza napoletana. O, Napoletano, Ha. a e shef teknologjia që bën. A ke Teknologjia. Te për të hungër pehet për para, tre ditë dash ta planifikojsh. E shefta e kjo brum. Këto ka gjoja prirodno. E ke han, si do të thash, han. A do të thash? Njerësa, mrapa da, si da, do për di lio. njerësa ki han, mund t'i falemnderojsh to mbështetësit tonë te. Me që se unë bëjta. E pinë Ë, do kisha dash ti falenderoj sponsorët tonë dhe pasi që unë ti falenderoj nga zemra, do kisha dash shoku im Halili ta thotë një urim përshëndetës me efektin e regjisë. E ta mbe javën e kalut nuk O, nise, mun kom qef. Më prit se Lutem. e ati eri, o të u mush. Dale ri ka buk pak më ndaj shumë. Kapet e atë specialitetin tonë. Në Minhena. Po, me qenë se ra fjala. Gjermania vllazën nuk osë si përpara. Dhe me thonë, ma para kam pastro shpejat e veta në ambientet e veta vet, kurse tash e keni firmën e quajtur Pra pune? Luis, Gebaude Service. e cila kujdeset për pastrimin e shtëpive tuaja, e ambienteve tuaja dhe krejt për, dhe me thonë, për çfarë ju duhet. A kom Faleminderit. dhe një send ka dhamë dishon të janë? Nuk pastër i ki. Në rregullina. Kush na ka ngelur? Ne si meren. Kush mungon? Kush mungon? Caretaker. Caretaker, Facility Management, Hauswart und Reinigung. Gum, gum, gum. Për gjithë ato që kanë zona jashtë toksore, nën toksore, mbi toksore. Për menaxhimin e objekteve tuaja, pastrimin dhe çvendosjen vendosjen e elementeve tuaja. Mund ta thirrni firmën Caretaker, e cila gjendet në Zvicër. Agram Construction. Banesat janë në shitje. Gjëmonja 5%-ën. Më thuni ma si u shetën banesat, pse s'na diftove? Dhe kishim marrë ma lirë. Dhe kishim marrë ma lirë, merr një sa s'jon shet banesat. Presim njerë ke banese e radhës. Ako Gradba. Firma shumë vjeçare, e cila merret me shitjen e kit sendeve për ndërtim. Qish ka pi A njer në Zh, pi në shajt njer në dipëll, pi në cef njer Në struj, struj, uj, Po, po. cigëll, dras, qish të vu duhet, Drapera, krejt i gjeni ke Ako Gradba. Me qera lafi ke ako gradba, unë e ka në hobi centrën. Po. Nëse që kemë përdore këto punët e majstorllëkut, A ke majt shtraf ciger dhe në? shtraf cigera, mm Unë 23 vjet ma shtraf ciger ke dorë. Me thonë, nuk duhet ta lodhni krehen, ku ta gjoj këtë, ku ta gjoja, shkon ke hobby center, kit, pike ajo që kosejtë në bare. Ave, full. Thash me unë pin A një në Zh. Qish të vu duhet, i keni ke Ako Grad Baba. Tjetër na ka ngelur diçka, regjia? Nuk mendoj se na ka ngelur pa përshëndet. Ene nëse na ka ngelur, le të na bëjnë hava. Le të na bëjnë halal. Se edhe ne jemi njerëz, gabime bëjmë. Edhe ne jemi insan. Po, po. Gjithashtu, Zoti vashtoft bereqetin. A Zotri mund ta sponzora. thotë taj regjia për hatrin tim me, me efekt, lutem. E pëlqeu mos shbu. Hajde. I përshëndesim të gjithë sponsorët që na përkrahin. Zoti vashtoft bereqetin. A u kënaqe? Që do? A, pikit këtij debatit që kemi bo, të dashur që çka ta të Unë e mendoj se ose ajt ma mirë para të vupesin sen. A e ndron vaktin njeriu, na njeriu vaktin. Të fjasim. Personalisht, fizikisht dhe psikikisht, unë mendoj se njeriu e ndron vaktin. Njeriu. Unë mendoj se, dhe me thonë, njeriu ka punou një vakët për të bërë teknologji ma pa o dasht për shtatet. Mbas teknologjisë, në kjo si vin, Te thu se ja kanë lishon njëri tjetrit. po Ai ki thot se njeriu e ka bë teknologjinë, Nuk vin e ke di ku muhabeti e im mund shka se këto. mua- Teknologjia ka ndro vaktin. Teknologjia e ka ndru vaktin, njeriu nëse e ka bë teknologjinë. Kam bë që ato epizodat, filmat Rosalinda e në Jade. kanë qollu njerëzit, ma para unë mendoj mos kena ke temat për mrapa, ama ma para ka pas bashkëjetes. po. Ka pas truet me menona, me baba, me pjeç, me gjoja, me sende. Ta i roft penzia. Penzia. Ja Do me gjemon thonë- penzien, a. Po, për Sheve, të shfrytëzo. E në te, në te kini drejt këto, ma unë e mendoj pak ma fkell, tu, tu e pas mundësej të vangjej debatin juve, që e kemi bo sot, unë mendoj se ene njerëzit, ene vakti njësoj. Ka ndro, nëse ka ndro dhe një sen, teknologjia ka ndro vetëm mënyrën e jetesës, mendoj unë. Se për shembull, nëse e marrim kit pisefte që kemi fol, e, collët, atëherë kanë lujt Bërnato, sot luajnë Counter Strike. Është e njëjta lojë me emër tjetër, atëherë kanë luajt me shkop, sot luajnë me pistoll halis, pi plastike ose pi virtual. Piu, piu, si Piu, bojnë piu, ato, virtual. Uh, martesa, atëherë janë martu me, me shkus, me rixhaxhi, ke dali, ke çu miq, sot ja çon virtual, friend requestin, Mutual friends. mutual friendsat, do të thonë është e, një, e njëjta e njëjta situatë vetëm në mënyra të ndryshme. Teknologjia e ka ndruar vetëm lifestyle-in, mënyrën e jetesës. Mendimi im o ki. Në unë mendoj Atëherë se... kanë nejt me pjeqët, sot nuk rejnë me pjeqët, amon i fkasin me kamerë, i shofin. Po, i shohim. Po. I shofin. Baba E ne e ngale. va kërkojnë atë konton kur vu vin penzia. Pse E të ne autorizim për ta ngrit penziem. A, a jeni këto pra me mua? Po, aty Po, pajtohem. këto pajtohem në unë me ju, regjia, E do se... të thonë, nëse don mendi, mendimi im o të bësh një jetë të shëndetshme, unë mendoj që duhet ti marrish edhe kohën moderne, 2027 e Adisit, edhe me 1950 tonë dhe ti kombinojsh bashk për të bërë një Unë lifestyle. mendoj se më mirë është ti marrish atë moralin e maparshme me teknologjinë e tashme e ne e bon atë maj kiqe. Te Adis vazhdon 2027-a? Vazhdoj unë hala s'kom lind. Unë u plaka. Tai ju e pritni gitarën, a? E presim me Ne mall. Qysh nuk presim këto. Qysh dush ne presim. Ej, more djalë, more djalë. Hajde një takon. Që ta nalë këtë muzikën. Ta i njerë unë njerë ju, a? Ashtu e la. Po. Si thushte. Ku është ai vakët, ta vrase këtë vakët. Ku është ai vakët, ta vrase këtë vakët. Kur hajshin petat më qenë e ne mish me e lakët. Kur hajshin petat më qenë e ne mish me lakën. Jarë nana, jarë nane, t'mjerët ju e t'mjerët ne. Jarë nana, jarë nane, t'mjerët ju e t'mjerët ne. Ngreheshim sabah e laheshim vardar. Ngreheshim sabah e laheshim vardar. E sot ham avokado, nuk ham bagërdar. E sot ham avokado, nuk ham bagërdar. Yar nana, yar nane, yar nana më të keqene. Jar nana, jar nane, jar nana, moj të keqene. Kush i man të pjeqët, e dujshin e ne bijak. Kush i man të pjeqët, e dojshin e ne bijat. E sot i majnë pjeqët, veç dvahan penzia. Po, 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 sot i majnë pjeqët, veç dvahan penzia. Yar nana, yar nane, adi mani pjeqët e. Jar nana, jar nane, Va hongshi penzia. Po, A dvahani penzia. po, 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 kitë ke penzia, pusto penzia. Ja pra telespektator të nderuar, i erdhëm fundit edhe një episodit. Mos harroni na Mbani përkrahni, pjeqët. na përkrahni teknologjikisht dhe që është ma kryesorja, ti mbani pjeqët, kujdeseni për ma të vjetrit. Po. Dhe ti duni ma të rit, pse të mos? Po, Mirupafshim në epizodat e radhës, natën e mirë. ciao.